Do të shkojmë në këtë çast në një lidhje direkte në Prishtinë me kolegun Kosov Gjoci. Dialogu diplomatik për Ballkanin Perëndimor ka mbledhur në Davos kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić, apo jo, cilat janë më të fundit nga ky takim ose ballafaqim i parë i tyre që nga Banjska? Po, realisht, Sidorella nuk është se ka pas ndonjë ballafaqim. Ideja është në bazë asaj çfarë është parë edhe në disa takime që ka pas, edhe vetë Zoti Kurti dhe Zoti Vučić, në një farë forme kanë tentuar maksimalisht që të shmangun njëri tjetrin, por që në këtë rast ata kanë qenë pjesë një paneli të përbashkët ku fatkeqësisht nuk është se kanë arritur të shmangën edhe një rast të tillë dhe normalisht si gjithmonë në raste të tilla kur këta dy po dhe të tjerët janë pjesë ndonjë paneli të çfarë do të qofë ngjarje, vonë sidomos thotë të formatit si që samiti Davos, dhe më zoshmërish situata në Balkan e dialogu zë paka shumë vendin kryesor si tim. Dhe paka shumë këto kanë qenë dhe temat që ka pas edhe Zoti Kurti edhe në takimet e ndara, duke fillu që nga ndim sekretari O'Brien e pastaj edhe përfaqësues të tjerë qoftë të vendeve të rajonut si që shtaj me kryeministin e Kroacisë për shembull, i cili po ashtu ka takuar edhe Zotin Vučić edhe përfaqësues nga Maqedonia, nga Malizi, por po ashtu ka pas, si që ka paralajmëruar edhe vetë Zoti Kurti, ka pas edhe takime me von der Leyen e zyrtar tjerë të shteteve të ndryshme të Evropës dhe rajonit, gjithmonë duke qenë temë kryesore çështja dialogut dhe situata në Ballkanin Perëndimor. Kjo pak a shumë, si Dorela tregon që ka një farë lloj, po them, presioni shumë të madh të këtë dyja palet, që tecin tutje, por që në anën tjetër që të dynë këtë rast, edhe Zoti Kurti, por edhe Zoti Vučić, shfrytëzojnë gjare si kur ky summit, që paka shumë të shtynë, apo të nxjerrin në pa, po them, problemet, agendat, apo qëllimet që ata kanë. Paka shumë këtë mund të ilustrojmë, do shta edhe me reagimin që pati Zoti Vučić sa i përket vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës që tash e tutje pra me rregulloren e re që nga një shkurti, të gjitha transakcionet bankare apo pagesat do të bëhen vetëm me euro, duke qenë se euro është valuta zyrtare në Kosovë, dhe kjo normalisht ka shkaktuar shqetësim tek serbët, të cilët në pjesën veriore kryesisht, por edhe në vende tjera ku ka shumë i serbe, përdorin edhe dinarin serb. Dhe kjo ka bërë pastaj që të kemi edhe reagim qoftë nga Zoti Vučić me pas edhe po them të ndërhyje edhe Zoti Lajçak si ndërmjetësues që ta po them të tentojnë gjejnë zgjidhje për këtë çështje. Kështu që nuk është se kemi shumë të reja, po them, nga këto formate të takime, nëse mund t'i quajmë takime, sepse janë kryesisht të pa planifikuara, ose janë sistemi takimeve që nuk mund t'i ikun, por që në asnjë moment nuk është parë të kemi diskutuar. Gjoci, e kam të qartë që nuk ka të reja. Është okej. Faleminderit.